Unë nuk të regoj mëshirë për ata që kanë qëllime të këqija. E po tas më lufta mbaroj. Wow, Ara, çfarë ishte kjo që sa po bëre? Pra ti mund të transformohesh? As pa keq. Në fakt, unë thjesht mora disa fuqi hua nga kafsha hyjnore e unë që kam brenda vetes. Emri ishte e unë? Po. Ajo është një kafshë hyjnore që është vullosur me shekuj. Familja jon e ka mbrojtur vullën e saj prej brezash. Tani ajo është bashkuar me mua dhe do të më ndihmojë që të gjejmë vëllain tim. Duke të luftuar me një kafshë hyjnore që është qindra vite e vjetër, kjo është e papar, Ara. E po, le të nxiton tani. E drejt, ne duhet të jemi afër ku Eskari ndodhet, kështu që forca që të gjithë. Pra, kjo është shpella e madhe? Elsort, shiko pak atje. Ajo është priftëresha e tokës. Ne duhet ta shpëtojmë atë si fillim. Prit. Ndjej një energji të fortë në atë. Çfarë? Çfarë është ajo? Ky është rreth i mafidës. Çfarë do thotë kësaj po planifikon që të thërras? Ju jeni këtu më në fund. Ha? Eskar! Eskar! Çfarë po planifikon? Oh, Luciela, çfarë surprizë e bukur. Pra, të pëlqen puna që kam bërë? Eskar, a nuk e bërë dëmë mjaftueshëm tashmë? Liro e priftëreshën dhe ndalo këtë që ke nisur. Njerëz ignorant të vegjël. Jeni ju që duhet të ndaloni betejat tuaja të padobishme dhe të dëshmoni ardhin e fuqisë së madhe. Ardhin e fuqisë së madhe? Çfarë është kjo? Po, këtu do të jetë vendi ku zoti madhështori i demonave të të ringjallet. Zoti madhështori i demonve? Çfarë? Ti di ato që ai po thotë? Zoti madhështori i demonve? Sa ai po thotë të vërtetën? Nuk do të mundet askush nuk të vënë që ta mposht atë. Unë nuk mund ta besoj se sa i pamatur që është ai. Duhet të bëjmë kujdes. Çfarë me të vërtetë ke? Pra ti e di. Tani, unë do të merë me Elirosin dhe fuqin e Zotit Demon. Dhe pastaj, ushtria ime do të jetë në gjendje që të marshojnë drejt qiejve! Nuk po e kuptoj se çfarë ai po flet, sepse ai po flet komplet pa lidhje, kështu mendoj. Jo, duke pushtuar mbretërinë dhe qejt, nuk është e lidhur me fuqin e zotave të demonve. Kjo është e gjitha. Çfarë? Ne nuk do të lejojmë që e gjithë kjo të ndodhë, kështu që ne do të mundim ty dhe do të kthejmë paqen në Elirios gjithashtu. Kjo është e gjitha, Eskar. Sa për të qeshur ishte, ne do ta shikojmë këtë gjë. Unë do të sigurohem që ta kuptosh fuqin tënde të dobët.
Mos më zhgënjeni mua kësaj radhe. E kuptuam. Hej, djalosh, unë nuk do të thallem kësaj radhe. Tani prit këtë. Unë do të merrem vetë me të. Hej, dhe ti mendon se thjesht... Lëviz. Ignia! Pastaj, ne do të marrim atë tradhtarin atje. Çfarë të di? Ishin disa mosmarrveshje të vogla, por punë madhe. Pa problem. Unë dhe Lu do të merrim me këta dy. Le të shohim se çfarë aftësish ke. Ai, matë mira. Lucien! Ah, po, ne gjithashtu kemi dikë që ti do të jesh shumë i lumtur që ta shohësh. Hey, vëlla! Ju mund më keni zënë në bevasi herën e fundit, por kjo s'ka për të ndodhur më. Do të luftoj vetëm me vëllain tim. Ora! Elsor, nëse kjo është një betejë që nuk mund ta shmang, më e mira që mund të bëj është që të fitoj. Dhe për të treguar vendosmërinë time. Dhe ti, Elsor, tregoja asaj që vendosmëria jote është më e fortë se ajo. Por prap, ata janë shumë në numër. Un kam për të ndihmuar. Të gjithë në fakt zgjodhen kundërshtarët e tyre, gjithsesi. Ti thjesht fokuso tek priftëresha, ne do të merremi me pjesën tjetër. Ti doje ndihmë, pra do ta bëj çefin kësaj radhe. Por mos më bëj të penduam, duke u sjellur si herën e fundit, Elsor. Dhe un do të ndihmoj. Thjesht mos më shpërqendro. Që të gjithë ju. Që të gjithë ju, shumë faleminderit. Por unë kam për ta mposhtur vetë Ignian. Pra, kështu do të përfundoj. Ignian, ndalo tashmë, ne mund ta mposhtim Eskarin së bashku. Nuk ka vlerë. Nuk ka asnjë mënyrë që ta fitosh këtë betejë. Ti vetëm do të humbësh jetën tënde. Ti je dorëzohu. Jo pra. Ne kemi për ta mposhtur Eskarin së bashku dhe ne do të mbrojmë edhe ty gjithashtu, Ignia. Ti prap nuk e kupton apo jo? Ti nuk mund ta mposhtësh Eskarin. Në fakt po, sepse ne mundemi, Ignia, dhe nëse bëhemi të gjithë kundër ti së bashku, ne mund të fitojmë. Çfarë humbje e kotë kohe, nëse ti nuk do ta kuptosh, mendoj se do të më duhet të ta tregoj vetë. Ignia! Duhet të ma premtosh, që nëse unë fitoj të do të kthesh me shokët e tu, Elsor. Në regull! Tani! Elisis! Elsor! Motër! Unë do të bëj gjithçka që mundem që të shpëtoj njerëzit më të rëndësishëm për mua. Edhe pse është vëllimshme dhe si vetmi, është më mirë se sa të humbasësh njerëzit që i kam të çmuar. Pra ti do të më ndihmosh mua, apo jo? Faleminderit shumë, Ignia. Hë? Çfarë? Fal teje, ne kemi shpëtuar fshatarët. Priftëresha e diellit dhe të hënës janë shumë të sigurta. Unë nuk e di se çfarë njerëzit e tjerë ndjejnë, por unë jam i sigurt që të mendoj ty si një shoqe. Nëse nuk do të më besosh mua, unë do ta vërtetoj. Unë kam për të shpëtuar ty disi, Ignia, dhe ne do ta mundim Eskarin së bashku.
Më në fund grupi kërkimor po ndeshet për ball Eskarit, por nëse ne nuk bëjmë diçka do të jemi në rrezik. Ne duhet të bëjmë një lëvizje më të fortë. El Sword sulmi kundër demonëve. Përballja finale. Na ndiqni së shpejti në episodin e radhës. Kjo është një betejë që varet vetëm nga duart tona. Duhet të bëjmë kujdes për çdo hap që bëjmë kundër Eskarit.